Zot, unë besoj në ty, rrit besimin tim. Unë besoj në ty, forco besimin tim. Të dua me lejo të dua gjithnjë më shumë. Me vjen keq për mëkatet e mia, thello hidhrimin tim. Të adhuroj si fillimin tim të parë, të dëshiroj si qëllimin tim të fundit, të lavdëroj si ndjenësin tim të zhdushëm, dhe të therras si mbrojtësin tim të dashur. Me udhëhiq me mençurinë tënde, me korrigjo me drejtsinë tënde, me ngushëllu me mëshirën tënde, me mbro me fuqinë tënde. Të afroj ty o Zot mendimet e mia që janë të fiksuara tek ti. Fjalët e mia që të kenë ty si temë, veprimet e mia që të pasqyrojnë dashurinë time për ty, vojtjet e mia që të durohen për lavdinë tënde, me të mënyrën që ti kërkon, për aq kohë sa ti kërkon, sepse ti e kërkon. Zot, ndriço kuptimin tim, forco vullnetin tim, pastro zemrën time dhe me bëj të shenjtë. Me ndihmo të pendohem për mëkatet e mia të kaluara dhe ti rezistoj tundimin në të ardhmen. Me ndihmo të ngrihem mbi dobësitë e mia njerëzore dhe të bëhem më i fortë si i Krishtit. Me lejo të dua ty, Zotin dhe Perëndin tim, dhe të shoh veten ashtu siç jam në të vërtetë. Një pelegrin në këtë botë, në një i krishter i thirrur për të respektuar dhe dashur të gjithë ata që prek jetën e tyre, ata që kanë autoritet mbi mua ose ata që janë nën autoritetin tim, miq dhe anëmiqt e mi. Me ndihmo të mposht zemrimin me butësi, lakmin me bujari, apëtin me zell. Me ndihmo të harroj veten dhe të shtrij dorën ndaj të tjerëve. Me bëj të kujdesshëm në planifikim, të guximshëm në marrjen e rreziqeve. Me bëj të durueshëm në vojtje, të thjesht në begati. Me mbaj Zot të vëmendshëm në lutje, të matur në ushqim dhe pije, të zellshëm në punën time, të vendosur në qëllimet e mia të mira. Le të jetë ndërgjegjja ime e pastër, sjellja ime pa të meta, fjala ime pa të meta dhe jeta ime e rregull. Me ruaj nga dobësitë e mia njerëzore, le të shmoj dashurinë tënde për mua, të ruaj ligjin tënd dhe me në fund të vi në shpëtimin tënd. Me mëso të kuptoj se kjo botë po kalon, se ardhmja ime e vërtet është lumturia e qiellit, se jeta në tokë është e shkurtër e jeta që po vjen e përjetshme. Me ndihmo të përgatitem për vdekje me një frikë të duhur gjykimi, po me një besim me të madh në mirësinë tënde, me udhëheq të sigurt përmes vdekjes drejt gëzimit të pafund të qiellit. Na jep këtë ndërmjet Krishtit Zotit ton. Amen.